Pas shfaqjes dhe prezantimit në skena të ndryshme teatrore, shfaqja Shopping and Fucking me tekst të Mark Ravenhill, e regji të Fatos Berishës, do të vazhdoj rrugëtimin edhe në një festival tjetër garues, e cila pjesë teatrale me 27 tetor do të hapë këtë vend. Po i bjesë një fundi një turne, mini turne balkanike, dhe më tonë përveç Prishtines, në të rishkoj ka është të pinë. Kjo shfaqje është dhënë edhe në Beograd, në Serbi, në brenda festivalit një dita do Bardan, po ashtu kemi qenë në Tiranë, si shfaqje me safirë të atët komtarët të Shqipërisë, ndërse tani do të shkojmë në Shkup, në festivalin Skupi International Theatre Festival, pra është një festival të komtarit të atrit, një festival garus, dhe shfaqje jonë të tapë festivalin, kështu që jemi të nderumë dhe fakt shumë të lumtur që të ta prezentojmë dhe para publikut në Shkup. Shfaqja Shopping on Fucking u dha premier në Teatrin Kombëtar të Kosovës me 17 janar të këtij viti, ndërsa ditën e hënë do ta ketë edhe reprizën e fundit për audiencën kosovare. E regjizori Berisha u shpreh të jetë i lumtur me suksesin që ka arritur të ketë kjo shfaqje në këtë teatr. Pa modesti, duhet të them se jam shumë i kënaqur me shikueshmërinë, do të thosim pothuajse plot në të gjitha shfaqjet. Edhe pse skenën, si pas konceptit tim, dhe më tonë publiku është ka një numër të ullëse të limituar, ato kanë qenë pothuajse për plot vatën e të gjitha shfaqin, është edhe një numër cilë të atë komtare ka publikuar për atë sako, që diri në atë kohë ka qenë shfaqin më shikuar. Drama në fjallë është vendosur për herë të parë në gjuhën Shqipe dhe sjell historinë një grupi njerëzish të dështuar me probleme me drogën dhe identitetin seksual. Një tekst tabu i cili guximshëm tenton të nxjerrë në pa probleme të shoqërisë anëmban botës. Në këtë shfaqje luajnë Luan Njaha, Tristan Halilaj, Arta Selimi, Armend Ismaili e Florist Bajgora. Kam kry shkoll, kam lexu libra.